shqiptarët të kenë të drejta që i kanë sërbet në Kosovë. Hiç më shumë. Ne kemi shumë më pak drejta, 30% e populatës, se sa që kanë sërbet në Kosovë që janë 4 apo 5%. Asgjë s'duhet Maqedoni, vesh ta kthejnë kushtetutën e 1974. Ose shqiptarët të kenë të drejta që i kanë sërbet në Kosovë. Hiç më shumë. Ne kemi shumë më pak drejta, 30% e populatës, se sa që kanë sërbet në Kosovë që janë 4 apo 5%. Mirë, hajde po shkojmë po e testojmë këtë teorinë e juaj të drejtave të njëjta të shqiptarëve këtu si në sërbëve në Kosovë, a mendoni që duhet formohet asociacioni komunave shqiptare të Maqedonisë Veriake? Unë mendoj se këtu na duhet decentralizim i mirëfillt i pushtetit. Në qovë se kemi decentralizimin e vitit, prandaj shpesh e përmendi në për debate edhe në debatet në gjuhën Maqedonas. 1974, për shembull, në Tetov, kryetari i komunës e zgjidhte drejtorin e spitalit, e zgjidhte drejtorin e gjykatës, e zgjidhte kryesusin e prokurorisë. Të gjitha institucionet kulturore ishin nën kompetenca të kryetarit të komunës, inspektoratet ishin nën kompetencat e kryetarit të komunës. Sot asnjëra prej këtyre kompetencave, as drejtorin e spitalit, as shtëpisë shëndetit, as institucioneve kulturore, nuk i zgjat kryetari i komunës. Kallëzoni, si president, a mundesh me ndru që to gjona që po i lëpa, decentralizimin mundesh me realizuar? Prezidenti është një autoritet i pavarur i cili mund të ndikon dhe ta shpreh mendimin e vet dhe të thotë. Po, organizatat jo qeveritare mund ta shprehin. Absolutisht. Mendimin e vet. Çfarë bën presidenti? Përsëri presidenti që zgjidhet prej prej qytetarit, drejt për drejtë me vot, mendoj se ka shumë më shumë vlen qëndrimi i atij se sa një shoqatë jo qeveritare, jo që dua të nënshmoj se edhe shoqata jo qeveritare ka. Vërtet që moralisht mundet me vlejt, po të fuqi politike nuk ka, po? Kompetencë nuk ka. Veç ne, unë nisëm me bisedën për marveshin e Ohrit. Mirë, unë nisëm me bisedën në fakt që ta për 20%-shin. Çka mund është me ndiku si president në 20%-shin? Me u realizu e drejta e gjuhës. 20% po supozoj që është e drejta për gjuhë, po? Po, për përdorimin e gjuhës. Përdorimin e gjuhës. Përdorimin e gjuhës në kushtetutën e 1974 të Jugosllavisë, në Maqedoni gjuhë zyrtare ishin gjuha Maqedonaje, Shqipe dhe Turke. Kështu qëndronte në kushtetutë. Tash, gjuhë zyrtare në Maqedoni janë gjuha maqedonase dhe gjuha të cilën e flasë 20% e populatës, këtu s'ka 20% askush që jetë mbi 2-3% prej etnive tjera. Vetëm shqiptarët janë 30% dhe maqedonasit janë 54%. Atëherë, a muj t'ju pësë se pse shenjat në rrugët që gjinde në autostradë rrugë nasionale afër Shkupit, ende e kanë për shembull emrin e Prishtinës të shkrum latine edhe qirilic në gjuhën maqedonase. Dy variante gjuhës maqedonase janë në shenjat e juja të rrugës edhe fjalë tjera, po që po e marr rastin e qytetit Prishtinës e nuk është në gjuhën Shqipe në 2024. Fatkeqësisht, sipas ligjit, duhet të jenë në dy gjuhë. Duhet të jenë. Aty ku banojnë popullat më shumë se 20% janë shqiptarë. Për shembull në Shkup janë mbi 20% shqiptarë. Edhe janë shenjat në Shqip? Jo, është do kundi, fatkeqësisht. Disa komuna nuk e implementojnë ligjin ashtu si duhet, edhe pse ka një agjencion special që duhet t'i dënoj institucionet të cilat nuk e implementojnë. A ka mundësi me u qu këto institucionet që nuk e implementojnë në gjyqë, apo me u testu kjo? Fatkeqësisht nuk ka ndodhë që ndo një institucion që të dënohet se nuk e implementon, faktikisht nuk e implementon ligjin. Unë 2017 isha minister i shëndetësis për 3 muaj, dhe më kujtohet se në qendrën klinike të Shkupit, në Natëres që e qendra klinike, nuk kishte asnjë mbishkrim në gjuhën shqipe. Në ndërkohë aty vinin plot pacientë prej Kosovës, të cilët merrnin shërbime mjekësore në klinikën qendër universitare. Plus shqiptarë të Maqedonisë. Plus shqiptarë të Maqedonisë patjetër, padyshim. Dhe e di atë nuk kishte erdhë ende në fuqi për ligji për përdorim të gjuhës. Edhe a bot ju diçka 3 muaj sa ishit ministri? Menjëherë u ndrun të gjitha tabelat, nëse shkoni tash në qendrën universitare të Shkupit, do të shihni të gjitha tabelat janë në 3 gjuhë.
Mirë. Nëse boni prezident, që shëndroni këtë punë? Dëgjoni, prezidenti duhet të reflekton, nuk janë nën kompetenca të prezidentit për cilë ligje, por mund të ndikon si autoriteti cili... Ligje ekziston, s'ke nevoj me cilë ligje. Ligje ekziston, por nuk implementohet, por ligje edhe duhet të ndryshohet. Më thënë, qëndrimi ju nëshë, kur të hapim kushtetutën, duhet të tërhiqet kjo 20%, që unë e them edhe para mediumeve Macedonese. Është fyse, është nënçmuse. Pse në logaritni si numër apo si përqindje? Shkruni, në vend të atyre 20%, shkruni gjuhë zyrtare janë, gjuhë Macedonase dhe gjuhë Shqipe.